Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të flasim për armiqësinë që ka shejtani ndaj njeriut. Dhe siç e dim, pra armiqësia e shejtanit ndaj njeriut është një armiqësi e kahmotshme, është një armiqësi e vjetër, e cila është armiqësi e rrënjosur thellë. Prandaj po kurthat, intrigat e tij janë pra të ngulitura, të përforcuara, edhe do thot të rrënjosura thellë në shejtanin kundër njeriut. Për këtë arsye shejtani gjithmonë mundohet edhe ka për qëllim që njeriu me dëmtu. Po njeriu i sjell të këqija, i sjell sherrë. Edhe gjithmonë është në prit që njeriu po me godit fatkeqësitë edhe gjërat e papëlqyeshme. Dhe siç do ta shohim më poshtë, shejtani afrohet njeriu nga gjitha rrugët, nga gjitha mundësitë që jepen, duke thurur intriga dhe mashtrime, dhe duke e penguar njeriu prej fesë së Allahut subhanahu wa taala, duke joshur edhe tunduar dhe nxitur drejt gjunaheve, mëkateve, duke dërguar dhe shtyr drejt gjërave të ndaluara, dhe duke penguar prej adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye në Kur'an ka ajete të shumta të cilat janë përmbi 150 ajete ku Allah subhanahu wa taala na tërheq vërejtën dhe na paralajmëron për këtij armiku. Na shëron dhe na shpjegon kurthat e tij, mashtrimet e tij, intrigat e tij, të këqijat e tij, çytjet, vezveset edhe tjerat prej gjërave që shejtani pra i vepron kundër njeriut. Pra këto Allah subhanahu wa taala dëshiron me na tërheq vërejtën edhe me na paralajmëru prej këtij armiku kaq të ashpër dhe kaq të rrezikshëm. Prandaj Allah subhanahu wa taala në Kur'an na njofton se shejtani është armiku jonë. Dhe ne duhet ta vështrojmë ato, ta konsiderojmë si të tillë, po si armik. Siç thot Allahu subhanahu wa taala në surën Fatir në ajetin e 6, inna shaytana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayr. Vërtet shejtani është një armik i juaj, armik i qartë. Prandaj edhe ju konsideroni të tillë, vështrojeni si armik. Vërtet sot shejtani vetëm i josh i startë e tij, palën e tij, që t'jenë shok të zjarrit të përcjelluar. Po ashtu Allah subhanahu wa taala na tregon dhe na njofton se shejtani kur dëshiron me josh njeriu, me tundu edhe me deviju, po me dërgu në lajthitje, këtë e bën në formë graduale, pra hap pas hapi. Pra nxit shejtanin ose nxit njeriu apo e cyt njeriu që pra hap pas hapi të ndjek gjurmët e tij derisa të hedh në baltën e fesadit, do të shurrjes, edhe në gjunahet edhe mëkatet e mëdha e kështu me radhë. Pra shejtani punon ditë e natë, e jep tër mundin e tij, tër atë që është në mundësinë e tij, gjitha mjetet i përdor që njeriu më dërgu drejt këtyre gjunave dhe mëkateve. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala na paralajmëron në Kur'an që mos shkojmë dhe mos të ndjekim hapat e shejtanit, pa mos shkojmë pas zhurmëve të tij. Dhe këtë përmend Allah subhanahu wa taala në 4 vende në Kur'an. 2 herë në surën Bakara, dhe 1 herë në surën An'am, dhe 1 herë në surën Nur. Pra Allah subhanahu wa taala thot: Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. O ju njerëz, hani prej të gjitha atyre gjërave që janë të lejuara dhe të mira që ekzistojnë dhe që janë në tokë, dhe mos shkoni, mos i ndiqni hapat e shejtanit dhe gjurmët e tij, nga se vërtet ai është një armik i qartë, armik i hapur i juaj. Kurse në ajetin 208 thotë: Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fis-silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. O ju që keni besuar, pranojeni Islamin, hyni në Islam me të gjitha rregullat e tij, pra komplet,
dhe mos shkoni pas gjurmëve të shejtanit. Mos i ndeshni pra hapat e shejtanit, nga se vërteta është një armik i hapur i juaj. Kurse surën An'am në ajetin 42 Allah subhanahu wa taala thot: "Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin." Dhe prej baktive kemi krijuar që të jenë për bartje apo për ushqim. Prandaj thot: "Hani për atyre që Allah subhanahu wa taala ushqehuni për atyre që Allah subhanahu wa taala ju ka furnizuar, dhe mos i ndjekni gjurmët e shejtanit." Mos shkoni pas hapave që ja u vizaton shejtani, nga se vërteta është pa një armik i qartë i juaj. Kurse në surën Nur, në ajetin 21, Allah subhanahu wa taala thot: "Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan, wa man yattabi' khutuwati ash-shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم." O ju që keni besuar, mos shkoni pas gjurmëve të shejtanit, mos i ndeshni pra hapat e shejtanit, nga se ai i cili shkon pas gjurmëve të shejtanit, atëherë vërtet shejtani e nxit ato, e urdhon pra nxit që me bë vepra të shturura, vepra të këqija, do thot të pamoralshme e kështu me radhë. Pra Allah subhanahu wa taala thotë, sikur mos ishte mirësia Allah subhanahu wa taala ndaj jush dhe mëshira e tij, atëherë askush për jush nuk do të pastrohej, pra për gjunave, për mëkateve nuk do ta pastronte shpirtin dhe zemrën e tij. Mirpo Allah subhanahu wa taala është ai i cili e pastron atë që dëshiron. Dhe Allah subhanahu wa taala është dëgjuesi dhe i gjithdijshëm. Pra qëllimi me gjurmë të hapat e shejtanit janë që thamë ato joshjet, do të thonë që tundimet, gjërat drejt cilave shejtani e therrët njeriu gradualisht, hap pas hapi. Pra kur shejtani e therrët njeriu që më bë kufër Allah subhanahu wa taala me mohu, apo me bën ndonjë bidat, apo ndonjë mëkat e kështu me radhë. Pra çdo kush i cili tregon i pa bindur ndaj Allahut, po që me katon Allahu subhanahu wa taala, çfarë do qoftë mëkati i tij, atëherë le ta di që ai në këtë gjë i ka shkuar edhe i ka ndjekur gjumë, pra ka shkuar pas gjumëve shejtanit, i ka ndjekur hapat e tij. Dhe këto njerëz dallojnë, po me një dallim shumë të madh. Disa më shumë e disa më pak, pra shkojnë pas gjumëve të shejtanit. Dhe Allahu subhanahu wa taala, pra çuçi po na paralajmëron që mos më ndjek gjumët e shejtanit. Ja po na tërheq vërejtjen që mos më shku, mos më ec pas tij. Po mos më marr shejtani si udhëheq, si pres. Pra nda të gjëra të cilat na njofton shejtani, mos ta ndjekim ato. Mos ta lajmë ato që ai më na udhëheq neve. Nga sa ajo është armik i jonim. Edhe drejt çfarë gjëja na fton edhe na thret shejtani, e pa më lart surën Fatir, Allah thot: "Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabil sa'ir." Ai vetëm i fton i josh, i thret, pra i josh, i startë të tij që të jenë shok të tij, pra bashkë shok të zjarrit të përcjelluar. Pastaj Allahu subhanahu wa taala gjithashtu na ka njoftuar në Kur'an se ky armik kaq i rrezikshëm është një armik cilën na sheh dhe ne nuk e shohim atë. Po siç na tregon Allah subhanahu wa taala në surën 27 thot: "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Shejtani edhe pasardhësit e tij, jeshtarët e tij, ndjekësit e tij, pra pe gjinëve, pe shejtanëve, thot ata ju shohin. Pra ai dhe pasardhësit e tij ju shohin juve, kurse ju nuk e shihni ata. Për këtë arsye Malik ibn Dinari, Allah më shoh, ka thonë: "Inna aduwan yaraka wa la tarahu la shadidul mu'na illa man asama Allah." Thot vërtet një armik i cili të sheh edhe nuk e sheh është një barë, një vështirësi e madhe. Po është vështirë më ballafoqu më të. Përveç ato që Allah subhanahu wa taala ka ruajtur dhe ka mbrojtur. Dhe gjithashtu Allah subhanahu wa taala në Kur'an ka treguar se ky armik pra i afrohet njeriu, i qaset njeriu nga gjitha anët, nga gjitha rrugët. Po mundohet me nxit ato, me josh, me pengu dhe me largu prej adhurimit dhe bindjes ndaj Allahut. Për këtë arsye, po ndjek çdo rrugë edhe çdo mundësi që jepet, gjitha mjetet, do thotë cilat janë të lloj-llojshme, të ndryshme, që do thotë me ngrit kurtha dhe intriga njeriu edhe me largu prej
adhurimit ndaj Allahut subhanahu taala, pra me largu edhe me pengu për fesë Allahut subhanahu taala. Dhe Allah subhanahu taala tregon pra në surën Araf në ajetin 16 e 17 që shejtani ka thonë qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ka thënë shejtani tha për shkak se ti mua më largove, pra për rrugës drejt më largove, për mëshirës tënde kështu më radh, atëherë on do t'ju qëndroj aty në prit edhe do t'i pengoj për rrugës tënde të drejtë. Po do t'ju qëndroj në rrugë, do t'ju zëprit aty dhe do t'i largoj për rrugës tënde drejtë. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Pastaj thotë unë do t'ju qasëm aty, do t'ju afroj prej para, prej mbrapa, gana djathtë, gana majt, dhe do ta shohësh që shumica e tyre nuk do të jenë mirënjohës dhe falëndërues ndaj tij. Për këtë arsye edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inna shaytana qa'ada li ibni adami bi atruqihi. Do të vërtet shejtani ulet ai zë prit njeriu në të gjitha rrugët që i ndjekaj. Pra në gjitha rrugët, nëse është rrugë e hajrit, i zë prit edhe janë zë rrugët që mos me mund do të me pengu që mos me vepru atë vepër të mirë. Nëse është rrugë ose vepër e keqe që të vepru prapë ka shejtani aty përpara vetes që ai pra e nxit edhe inkurajon që me bëj gjuna dhe të mëkat. Dhe gjithashtu transmetohet te Hakimi Mustadrak pra te Ibn Hibban sa i në tij për Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, i cili tregon thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha asbaha iblisu batha junudahu fayaqul man adalla al-yawma musliman albastuhu at-taj. Thotë kur iblisi zgjohet mëngjes, por kur arrin mëngjesin i dërgon ushtarët e tij. Po i dërgon në misione të ndryshme. Edhe i thot, kushdo që arrin që në këtë ditë sot me deviju, me shmang për rrugës drejt një musliman, unë do të vendosi ati një kuror mbi kokën e tij. Fa yakhruju hadha fa yaqulu lam azal bihi hatta talaqa imra'atuhu. Sot edhe del njëri për këtyre ushtarëve të tij, edhe kthehet te shejtani dhe i thot, nuk ju kom nda atina, pa duke bë cytje vezëse e kështu me radhë, derisa kam shty që me shkurorzu gruan e tij. Fa yaqulu awshaka an yatazawwaj. Ata shejtani përgjigjet thot, nuk pas ke bë punë të madhe nga saj, prap martohet. Wa yajiu hadha fa yaqul lam azal bihi hatta aqqa walidayhi. To kështu vjen tjetri, ai thot, nuk e kom nda atina, por e kom nxit dhe do thotë e kom shty në gjuna derisa u tregu i pasjellshëm, nuk ka tregu sjellje të mirë ose ka tregu sjellje të keqe me prindërit e tij. Fa yaqul awshaka an yabarra. Shejtani prapë i përgjigjet s'pas ke po ndonjë punë të madhe, ka sa ai prapë mundet më kthy edhe me tregu sjellje të mirë me prindër, po mu pendu edhe mu kthy në rrugën e drejtë. Wa yajiu hadha fa yaqul lam azal bihi hatta ashrak. Fa yaqul anta. Pastaj vjen tjetri thotë Allah nuk ju kom da atina derisa e kom shtymi i bosh shirk Allahu subhanahu taala. Shejtani ka thonë ti ai, pra që e meriton kurorën. Wa yajiu hadha fa yaqul lam azal bihi hatta zana, fa yaqulu anta. Pastaj vjen tjetri thotë nuk ju kom da ati muslimani pra me cytje, me joshje, me tundime derisa e kom shty që me bë zina, imoralitet. Shejtani thotë ti, po ti ai që e meriton kurorën. Wa yajiu hadha fa yaqul lam azal bihi hatta qatl, fa yaqulu anta wa yulbisuhu at-taj. Pastaj vjen tjetër i thotë edhe unë nuk kam ndani tjetër të musliman derisa e kom nxit, e kom shty që me vrat tjetrën. Thotë shejtani ti ai pra që ka arrit me bani fesad, një të keqen, një fitnë të madhe në tokë. Thotë edhe këtë këtyre shejtani ja vendos nga një kuror mbi kokën e tyre. Po që është për shumë, shejtani është ai i cili nxit këtë rivalitet në mesin e istarëve të tij, pasardhësve të tij për shejtanëve. Po çdo ditë kur arrin mëngjesi, po i dërgon ata shejtanët, ushtarët e tij, ndihmtarët e tij, që me i deviju pra bijtë e Ademit njerëz, mi pengu ata prej adhurimit ndaj Allahut subhanahu taala, mbi bindjes ndaj Allahut subhanahu taala dhe mi shty, mi nxit që me i bë gjuna dhe me kate Allah subhanahu taala, po me muzhyt në baltën e gjuna dhe me kateve madje, që shepon disa prej tyre arrin Allah në rujt që
edhe me zhvendos, pra me largu prej imanit, prej islamit edhe me kalu në shirk edhe në kufër. Dhe në fillimisht, pra ky armik, pra iblisi e ka shpall armiqësinë e tij ndaj njeriut, pra ndaj njeriut para Ademit alayhis salam, ashtu siç na tregon Allahu në Kur'an, ka pasur një mendim, një hamendje, pra në fillim atëherë, që shumica e njerëzve do të jenë pi pasuesve të tij. Edhe vërtet ka ndodhur ashtu, do të thonë shumica e njerëzve kanë pasu shejtanin, kanë ndjek shejtanin ashtu siç ka hamendsu shejtani. Allah subhanahu wa taala thon sura Saba në ajetin 20 wa laqad saddaqa alayhim iblis wa dhannahu fattaba'uhu illa fariqan min al-mu'minin. Iblisi e ka pas një hamendje për cilën pra ka menduar që është do të jetë e vërtet. Edhe ka ndodhur ashtu që ka mësuar shejtani, pra iblisi. Edhe shumica atyre pra e pasuan shejtanin përveç një pakice të vogël të besimtarëve. Prandaj pra kurthat, intrigat, hilet që e bën shejtani për mi pengu njerëz prej fesë së Allahut, për mi josh edhe me deviju ata, që sa më lart shejtani këto e bën përmes rrugëve, mënyrave, formave, mjeteve të ndryshme dhe të lloj-llojshme. Dhe gjitha këto Allah subhanahu taala i përmend në Kur'an. Për shembull në surën Isra, në ajetet 62 deri në 65, Allah subhanahu taala tregon për shejtanin i cili ka thënë qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Ai, pra shejtani tha, apo e sheh këtë që nderove mbi mua, pra për Ademin alayhis salam. Po nëse ti më jep afat, me shtyn afatin deri në ditën e Kiametit, unë do t'i shfaros pasardhës të tij me devijim. Do t'i shfaros ata gjithë, pra shejtani ka përdorur këtë shprehje, do t'i shfaros, pra kuptimi është që gjithë do t'i dërgoj në humbje dhe në devijim. Përveç një pakice. Qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Allah subhanahu wa taala i tha ik. Dhe ta dish pra që kush do që të pason edhe të ndjek prej tyre, atëherë xhehenami do të jetë shpërblimi i tyre. Si shpërblim i plotë që do të jepet atyre. Wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib 'alayhim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Pra ti pastaj mashtroj joshi me zërin tënd ata që ke mundësi, ata që arrin prej tyre mi josh edhe mi nxit, pra mi mashtru me zërin tënd. Atë që mundesh prej tyre. Edhe lësho kundër tyre kalorësinë edhe këmbësurinë tënde. Edhe merr pjesë, bëj pjesë pra në pasurinë e tyre, fëmijët e tyre, edhe japi atyre premtime, edhe do thotë joshi ata me premtime të kota. Për këtë arsye thotë Allah subhanahu wa taala wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mirpo ato premtime të kota që shejtani jap atyre janë vetëm mashtrime. Pastaj Allah subhanahu wa taala i drejtohet dhe thotë inna ibadi laysa laka alayhim sultanun wa kafa bi rabbika wakila. Vërtet robërit e mi, për ata që më besojnë dhe më adhurojnë mua, ti nuk do të kesh pushtet mbi ta. Edhe mjafton që Allah subhanahu wa taala, po mjafton që Zoti yt është mbrojtës edhe që i ruan pra besimtarët. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala na tregon në surën Nisa, pra në ajetet 118 deri në 120, që shejtani ka thonë më kale la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Dhe shejtani tha, unë vërtet domos do të marr prej robërve tu një pjesë të madhe. Po një pjesë të madhe prej tyre do t'i bëj për veti. Wala udillannahum, dhe domos unë ata do t'i shmang, do t'i devijoj për rrugës së drejtë. Wala umanniyannahum, dhe domos unë aty në vazhdimisht do t'i jep shpresat kota. Wala amurannahum falyubattikunna adhan al-an'ami. Dhe do t'i urnoj ata edhe do t'i gjymtojnë veshët e baktive të tyre. Wala amurannahum falyughayyirunna khalqa Allah. Dhe do t'i urnoj ata patjetër pa me vepru kështu thotë. Ka dhënë si premtime. Do t'i urnoj ata edhe do ta ndryshojnë krijimin e Allahut. Mirpo Allah thotë wa ma yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni Allahi faqad khasira khusranan mubina. Mirpo kushdo që
e merr shejtani si mbrojtës në vend të Allahut subhanahu wa taala, atëherë i tilli vërtet ka humbur me një humbje të madhe. Allah thot ya'iduhum wa yumannihim, ai vetëm ju jep premtime boshe, edhe shpresa të kota. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Mirë po, thot ajo që e premton shejtani është vetëm një, pra që o premton atyre është vetëm një mashtrim i madh. Dhe shejtani vazhdimisht pra vendos pengesa, barriera para njeriut. Po me këto pengesa që vendos ai mundohet që me hedh njeriu. Pra me hedh në këto pengesa dhe në këto barriera. Pra duke filluar dhe duke munduar që me hedh pra njeriu në pengesat që ose në atë barrierë, në atë pengesë e cila është më e rëndësishmja për shejtanin. Dhe nëse nuk e arrin këto, atëherë kalon te tjetra. E kështu më radhë deri te ato pengesat më të vogla që e kuptohet e para prej këtyre pengesave dhe barrierave që shejtani vendos para njeriu dhe që mundohet njeriu me hedh në të është mi bë shirk Allahut subhanahu wa taala. Mi bë kufër Allahut subhanahu wa taala, me mohu Allahun, me adhuru të tjerë përveç Allahut subhanahu wa taala. Mu talë, mu përqesh me fenë Allahut subhanahu wa taala, mi përgënjeshtu pejgamberët të dërguarit të Allahut, edhe mu largu prej bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nëse nuk ka arrin këto, shejtani, atëherë prej kësaj pengese kalon në pengesën tjetër, po ja vendos pengesën tjetër përpara, edhe e cila është pengesa e bidatit apo bidateve. Qofshin këto bidate në akiden, besim, pa që njeriu me besu gjëra që nuk i ka ligjësuar Allahu subhanahu wa taala, mi marr këto si akide, si credo, pra si çështje që i beson, apo qofshin këto bidate praktike, pra që i vepron njeriu. Po kur njerëz e adhurojnë Allahun edhe afrohen te Allahu subhanahu wa taala me gjëra që ai nuk i ka ligjësuar. Nëse nuk arrin, po që njeriu me hedh në këtë kurthën që e vendos, pra këtë pengesën para tij, në këtë grobën që e vendos para tij, atëherë shejtani mundohet, pra pe kësaj pengese kalon te pengesa tjetër, po te groba tjetër, kurthi tjetër që është, do thotë, pengesa e mëkateve të mëdha, gjunohave. Po shejtani zbukron ato në sytë e njeriu derisa pra gradualisht e hedh në to. Po bëhet njeriu pe mëkatare, pe gjunohet më. E nëse nuk mundet këta, atëherë shejtani vendos pengesën e gjunohave të vogla, mëkateve të vogla. Dhe kështu pas pra shejtani gradualisht hap pas hapi, që na tregoi Allahu subhanahu wa taala, pra mënyrë graduale e kalon njeriu, e zhvendos njeriu në mes këtyre pengesave, duke duke e nxit, edhe duke u munduar me pengu prej bindjes ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe adhurimit ndaj tij. Po nëse e kryen punën me to në lidhje me gjunat e vogla, pastaj kalon të ato të mëdha tek kështu më radh. Dhe do të më ditë që shejtani ka dy porta kryesore për meselave të depërton të njeriu. Ajo është porta e epshave, po dëshirave të ndaluara, edhe porta e dyshimeve. Dhe shejtani nuk e ka problem se përmes cilës prej këtyre portave arrin me triumfu, me ngallëny mbi njeriu edhe me deviju ato, me largu pi rrugës të Allahut. Prandaj nëse sheh që njeriu po është besimtar i mirë, është i kap për fenë Allahut subhanahu wa taala, po është fetar i mirë edhe pra e adhuron Allahun subhanahu wa taala, e kështu më radh ruhet prej gjunave, atëherë depërton të njeriu përmes portës së dyshimeve, derisa pra gradualisht hap pas hapi e hedh njeriu në ekstremizëm, pra në teprim në fenë Allahut subhanahu wa taala, edhe me vepru disa prej bidateve, ose mi ndjek disa prej rrugëve që Allah subhanahu wa taala nuk i ka ligjësuar, nuk ka zbrit argument për. Mirë po nëse e sheh që njeriu pra ka mangësi, qëndron larg fesë të Allahut subhanahu wa taala, pra është njeriu që është larg Allahut subhanahu wa taala, atëherë shejtani fillon mja zbukuru atij gjërat që kanë të bëjnë me epshet, po me ato dëshirat e ndaluara, derisa e hedh njeriu pra në baltën e këtyre mëkate dhe gjunave. Prandaj besimtari e ka për obligim që të jetë gjithmonë i kujdesshëm, të jetë gjithmonë i kthjellët, i vëmendshëm, po i zgjuar, edhe ta njoh kët armik. Po ta di që shejtani vërtet e ka armik i cili është i hapur i qartë, domthonë armik i cili vazhdimisht do thotë armiqson ato.
me kërku ndihmë edhe mbrojtje te Allah subhanahu wa taala prej këtij armiku. Po gjithashtu do të më marrë edhe shkaqet, cilat me lejen Allah subhanahu wa taala na shpëtojnë prej këtij armiku. Por mirë thonë me njeriu do të shumë më mundu, do të më dhon mundin e tij, maksimumin e tij që me lejen Allah subhanahu wa taala mu largu edhe me shpëtu prej këtij armiku. Dhe Allah subhanahu wa taala na ka premtuar në surën Al-Imran ajetin e ka thonë wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Kush i mbështetet Allahut edhe mbrohet me Allahun, atëra kjo është i udhëzuar në rrugën e drejtë. Por kushdo që mundohet e jep mundin e tij, sakrificën e tij që me adhuru Allahun subhanahu wa taala, pra me kanë i bindur ndaj Allahut edhe me qëndru larg shejtanit, atëra Allah patjetër ka me udhëzu. Allah ka më mundsu me ndjek rrugën e drejtë, edhe ka më mjaftu Allah subhanahu wa taala si mbrojtës i tij. Dhe po ashtu, përderisa shejtani është armik i njeriut, atëherë shejtani mundohet me qenë prezent edhe atëherë kur njeriu e godet sprova. Po sprova me dy lloje e saj. Po qoftë sprova e cila e gëzon, pra një gjë që e gëzon, apo sprova e cila do thotë e pikllon edhe i shkakton dhimbje. Ka se do thotë shejtani është armik i njeriut edhe mundohet që në këto dy raste me shty njeriu ose me josh njeriu që me vepru të kundërtën e asaj që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe ka urdhëruar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Pra që sprovën e cila është nimet, dhunti, mirësi pe Allahu subhanahu wa taala mundohet me shty njeriu që mos me prit, mos me qasë asaj sprove me falëndrim dhe me njohje. Kurse sprova e cila është fatkeqësi, pra mos të tregohet i durueshëm ndaj saj. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon në hadithin që transmetojnë Tirmidhiu dhe Bezari dhe të tjerë, ka thënë inna ma nahaytu an sawtayn ahmaqayn fajirayn, sawtun 'inda ni'matin, la'ibun wa lahwun wa mazamiru shaytan, wa sawtun 'inda musibatin, khamshu wujuhin wa shaqqu juyubin wa rannatu shaytan. Thotë kam ndaluar vetëm prej dy zërave. Dhe këta dy zëra janë zëra që njerëzit kur i veprojnë, pra nuk janë në veten e tyre, nuk e kanë mendjen me vete, edhe janë zëra, do të thonë që janë të ndaluar, edhe njeriu mëkaton nëse e vepron ose e thot e nxjerr njërin prej këtyre dy zërave. Po zëra që nxjerrën gjatë nimetit, gjatë mirësisë që Allah subhanahu wa taala të jep. E që thot janë ato lojrat, dëfrimet, do thonë ato këngët edhe muzikat që i bëjnë njerëzit që janë pra janë me zamir, po janë zëra i shejtanit. Edhe zëri në gjatë fatkeqësisë, po kur njeriu e nxjerr edhe tregohet i zemruar, i hidhur ndaj Allahut subhanahu wa taala, vajton e kështu me radhë, e pastaj thot gjithashtu këtë zë hyn edhe gërvishtja e fytyrës, apo shqyrja e rrobave, apo rënë të shejtan, pra është për qëllim, pra ajo bërtima që e nxit shejtani njeriu me thonë, pra gjatë sprovës, pra i vajtimi e kështu me radhë, apo disa dietar thonë ato vajtimet që bën në formë të këngëve ose me korr që bën gjatë vdekjes e kështu me radhë. Sidoqoftë, gjithashtu Bezari transmeton prej Enesit se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, mizmarun 'inda an-ni'ma wa rannatun 'inda al-musiba. Dy zëra janë të mallkuar në këtë botë dhe në botën tjetër. Kënga ose muzika, pra në gjatë nimetit edhe mirësisë që Allah të jep, edhe pra zëri gjatë fatkeqësisë, pra i vajtimi e kështu me radhë, ngritja e zërit, edhe me vajtim e kështu me radhë gjatë fatkeqësisë. Po këtu po dalim pak prej temës, mirë po kjo është gjendja e shumicës prej njerëzve. Përveç atyre që Allahu subhanahu wa taala i ka ruajtur dhe i ka mbrojtur, edhe i ka udhëzuar që me përmbajt veten e tyre me ato rregullat, edukatën edhe moralin që madhështor që na ka mësuar feja Allahu subhanahu wa taala. Ato rregullat, edukatën që me cilat do të pajiset muslimani dhe përmes tyre mu ballafaqu me gëzimet apo hidhrimet, po mi përmes tyre rregullave edhe kësaj edukate besimtari duhet pa të ballafaqohet me ato fatkeqësi që i shkaktojnë dhimbjet, pikëllimet e tjera, do thonë që ja shqetësojnë zemrën, po gjithashtu edhe gëzimet
edhe lumturit apo gjërat me cilat gëzohet që Allah subhanahu wa taala jep. Dhe obligim për muslimanin është ta di që çdo gjë është me kaderin e Allahut, çdo gjë që ndodh është me kaderin, me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe caktimet e Allahut subhanahu wa taala, po kaderet janë shkruar në Lauhul Mahfuz. Para se mi kriju Allah subhanahu wa taala qiejtë dhe tokën, siç ka ardhur në hadithin që transmeton Muslimi prej Abdullah ibn Amr ibn Asit, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50,000 sana." Allahu i ka shkruar, i ka shënuar po caktimet, kaderet e krijesave para se mi kriju qiejtë dhe tokën 50,000 vite. Prandaj prej parimeve madhështore të njohura, të themeluara në Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se të gjitha provat që e godasin njeriu, qoftë e mirë apo e keqe, qoftë domthon jetë, po kur Allah do dhuron fëmijë apo vdekje, apo varfëri apo pasuri, shëndet apo smundje, kështu me radhë, krejt këto janë edhe ndodhin me kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj çdo gjë që e godet njeriu nuk ka pas mundësi ndryshe më ndodh, veç se me e godit ato. Dhe çdo gjë që nuk i vije njeriu, që nuk e godet njeriu, s'ka pas mundësi mi ardh atin edhe me pas ato. Ajo që don Allahu do të bëhet, ajo që e dëshiron Allahu do të bëhet patjetër. Dhe ajo që Allah subhanahu wa taala nuk e dëshiron me vullnetin e tij, s'ka mundësi të ndodhë dhe të bëhet. Prandaj ne themi la hawla wala quwata illa billah. Nuk ka ndryshim dhe forcë veç se përmes Allahut ose prej Allahut. Pra kjo është një parim madhështor, është një bazë e fortë që sqarimi i saj i këtij parimi ka në Kur'an dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shumë vende. Pra Allah subhanahu wa taala kur na sqaron këto, na tregon që këtu fshehet një urtësi. Dhe për kjo urtësi është se pra njeriu mos të pikëllohet, mos dëshpërohet nëse i humb diçka që e dëshiron. Po gjithashtu mos gëzohet tepër. Kur Allah subhanahu wa taala i dhuron edhe jep diçka. Po nëse njeriu e din edhe është i bindur që gjitha çështjet ndodhen me kaderin edhe ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, atëherë nuk ka mundësi që të pikëllohet ose apo më keq të zemrohet, apo ndohon kur i ndodh ndonjë fatkeqësi, apo do thotë të gëzohet tepër kur i vjen ndonjë e mirë prej Allahut subhanahu wa taala. Prandaj do ndalim të meditojmë në këtë çështje në rreth fjalëve të Allahut subhanahu wa taala në surën Hadid. Në ajetin 22-23 thotë: "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dhalika 'ala Allahi yasir." Nuk ka ndonjë fatkeqësi që godet në tokë, ku do të qoftë tokë, apo që ju godet juve, në vetët e juja, veç se ajo ka qenë e shkruar në libër para se ta krijojmë ne atë fatkeqësi. Thotë edhe vërtet kjo për Allah subhanahu wa taala është shumë e lehtë. Cila është arsyeja ose urtësia ka kësaj? Thotë likay la ta'su ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Thotë në mënyrë që ju mos të pikëlloheni, mos dëshpëroheni nëse ju humb diçka që e dëshironi, që e doni, apo mos gëzoheni tepër kur Allah subhanahu wa taala ju dhuron diçka. Dhe vërtet Allah subhanahu wa taala nuk i don ata që janë, do thotë që mburrën edhe që janë pra mendje mëdha kështu më radh. Pra Allah subhanahu wa taala po na sqaron këtë parim kaq madhështor, e që është besimi në kaderin e Allahut subhanahu, ka dhënë kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Që është ata më lart se çdo gjë që e godet njeriu nuk ka pas mundësi mos me godit. Edhe çdo gjë që nuk e godet ose nuk e vjen, nuk ka pas mundësi me arrit ose me pas njeriu. Prandaj si rezultat i besimit në këtë parim, në këtë bazë, është që njeriu kur e godasin fatkeqësitë, në vërtet kur e godasin sprovat me dy llojet e tyre, qofshin të mira apo të këqija, atëherë do thotë keqen nuk e pret me zemrim, nuk e pret me hidhrim, nuk e pret me pikëllim, edhe me dëshpërim. Po gjithashtu do thotë edhe ato të mirat që i vijnë prej Allahut subhanahu wa taala, gëzimet, do thotë nuk i pret në atë formën, do thotë që më gëzu tepër edhe me kalu pastaj në mendje madhësi, në kryelartësi, më mburr, me kalu në vetë pëlqim e kështu me radhë. Pra njeriu patjetër dohet, patjetër që ka më gëzu ose ka më pikëllu gjatë jetës së kësaj bote.
Mirë po ajo që për cilën po na paralajmëron Allahu subhanahu teala është kjo që e tha më lart. Po që ky pikëllim ose mërzi mos jetë atë aq i madh edhe i thellë saqë prej ti me rezultu dohon humbja e shpresës në mëshirën e Allahut subhanahu teala. Humbja e shpresës në ndihmën e Allahut subhanahu teala. Apo me rezultu zemrim dhe hidhrim me kaderin Allah subhanahu teala. Apo mu lutë edhe me thonë fjalë, lutje dhe fjalë të siç kanë vepruar njerëz të xahilietit për jullës e ignorancës para islamit. Po gjithashtu edhe gëzimi, mos jetë i atill, po gëzim aq i madh i tepërt, saqë prej tij me rezultu që është pra me njëmallësia, mburrja, vetpëlqimi edhe veprime gjëra të ndaluara. Ibn Abbas radhiyallahu anhu thotë: "Laysa ahadun illa yafrahu wa yahzan." Çdo kush gëzohet edhe pikëllohet. Walakin in asabaka musibatun ij'alha sabran. Wa in asabaka khairun faj'alhu shukran. Mirë po nëse të godet ndonjë fatkeqësi, bëj këtë fatkeqësi durim, pra me cilën e adhuron Allahun subhanahu teala. Edhe nëse të godet ose të vjen ndonjë mirë prej Allahut subhanahu teala, atëherë këto është ndroje në falënderim dhe mirënjohje ndaj Allahut. Pra, kjo është çu tham, kjo duhet të jetë gjendja e besimtarit në lidhje me ato fatkeqësi që e godasin, po gjëra që i shkaktojnë dhimbje, qofshin smundje apo varfëri apo ngjashme këto, pra ai duhet të ballafaqohet edhe të pres ato me sabër, e nëse i vijnë çështje që e gëzojnë ato nimete dhuntit Allah subhanahu taala të mira, të vazhdueshme, të njëpasnjëshme, atëherë po besimtari do të di që Allahu subhanahu taala do të falënderohet edhe pa të jemi të mirënjohës ndaj tij për këto të mira që na i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe për këto, pra kemi kjo temë është shumë e gjerë, mirë po ndërlidh me temën tonë që jemi duke folur, pa që shejtani është armik i njeriut, edhe mundohet që edhe në këtë rast që njeriu me pengu që mos t'i kaloj këto sprova që vijnë prej Allahut subhanahu wa taala ashtu siç është e lësuar dhe ashtu siç e kërkon Allahu subhanahu wa taala prej neve. Po në kthejmë temën tonë edhe po në bazë të asaj që e tha më lart, secili do të parashtru vetës këto pyetje. Pra e kuptuam drejt edhe sakt, edhe apo e njohëm mirë këtë armik, pra iblisin. A jemi duke pasur kujdes edhe duke u ruajtur që mos me shku pas gjurmëve të tij. A kemi marrë dhe kemi konsideruar dhe vështruar vërtet se armik ashtu siç Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar, apo ne jemi duke ju bindur a duke pasuar a duke ndjekur shejtanin. Po çdo musliman e ka për obligim, çdo musliman i cili i aton të mirën vetes së tij, që me shiku hapat ku ai po i hedh veprat e tina. Këta hapa që po i hedh ajo në bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala, po bindje ndaj armikut të tij shejtanit. Po është e çuditshme me njeriu, me atë njeri i cili po e njeh përsosurinë e cilësive dhe atributeve të Allahut subhanahu wa taala. I din mirësitë të shumta që Allahu subhanahu wa taala ja ka dhënë, dhuratat e njëpasnjëshme, begatitë që Allahu subhanahu wa taala pra ja jep ditë e natë, dhe megjithatë i tregohet i pabindur dhe i bekaton Allahu subhanahu wa taala. Kurse në anën tjetër e njeh mirë shejtanin, po Allah e njeh nga sa e ka i lexuar pra fjalën e Allahut, ai edhe që i lexuar më lart, i njeh pra kurthat, intrigat e tij, se si ai mundohet me pengu prej fesë Allahu subhanahu wa taala, megjithatë i bindet Allahut edhe i bindet shejtanit edhe i nështrohet edhe e pason ato. Po pas gjithë kësaj ai takon një muslimani që bëhet rab sklav i këtij armiku. Po të shkoj pas tina, ta ndjek ose të rrështohet në flamurin e tij, edhe ta ndjek ato në gjumt edhe hapat që i hedh ai, edhe do thotë të bindet apo të shkoj pas josh edhe të ndihmet e tij. Pa i takon besimtarë me kanë rab edhe sklav i shejtanit, edhe me edhe me vepru ashtu si shejtani kërkon prej tij. A është i kënaqur, a do të jetë i kënaqur po besimtari, muslimani me gjendjen e tij, do thotë edhe me përfundu aty ku përfundon shejtani. Pra nuk a ka mundësi që besimtari me pranu për veten e tij që jeta e tij të jetë jetë në cilën do thotë i bindet edhe i dorëzohet shejtanit edhe do thotë i nështrohet atij.
Pastaj do ta dimë se Allah subhanahu wa taala na ka tregu edhe cili është përfundimi, ku përfundojnë edhe cili është fundi atyre cilët e ndjekin edhe pasojnë shejtanin. Allah subhanahu wa taala na tregon që në ditën e Kiametit, pasi që të përfundon e gjithë çështja, po të hynë banorët e xhenetit në xhenet edhe banorët e xhenemit në xhenem, shejtani do të ngritet në mesin e banorëve të xhenemit edhe do ta mbajnë ligjërat. Po pasuesët e tij, thtarëve të tij, ligjërat që vërtet ka fjalë të shëmtuar aty. Ligjërat që është e gjymtyr, është e gjymt. Edhe pra me këtë ligjërat ose këtu fjalë që shejtani ja thot pasuesët e tij në zjarrin e xhenemit, do thot ai do të mbjell në ta, do thot pikëllim edhe dëshpërim edhe më të madh. Po nuk janë fjalë që ju sillin dobi atyre, përkundërzi, do thot ata do të pikëllohen dhe do të shprohen më shumë. Allah subhanahu wa taala tregon në surën Ibrahim thot: "Ma qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum." Dhe pasi që të përfundon e gjithë çështja, shejtani do të thot, pra do të ngritet dhe do t'ju flas banorëve të xhenemit, do t'ju thot vërtet Allahu ju ka premtuar dhe ju ka dhënë premtim i cili është ka qenë i vërtet, ndërsa edhe unë ju kam premtuar, mirë po thot unë premtimi jam ka qenë i rrejshëm, mashtrim, po e kam thyer edhe se kam përmbushur premtimin tim. Mirë po çfarë thot? Wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Thot unë nuk kam pas kurfar pushtetin mbi juve. Pra thjesht unë ju kam thirr juve dhe ju më keni përgjigjur mua. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Prandaj mos më çortoni mua, mirë po çortoni veten e juaj. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Thot as nuk më unë më ju shpëtoj juve sot, as ju nuk mund të më shpëtoni mua. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Thot unë vërtet sot e ka mohuar atë që ju më keni bërë si ortak krahas Allahut subhanahu wa taala. Sot e mohoj edhe nuk e pranoj këtë. Inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Pastaj Allah subhanahu wa taala thot vërtet keqbërësit për ta pra i prat ata një dënim i dhëmshëm. Pastaj Allah subhanahu wa taala thot: "Wa udkhila alladhina amanu wa 'amilu s-salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam." Thot kurse ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, Allah subhanahu wa taala do t'i dërgojë në xhenete në për cilat rrjedhin lumen ku aty do të qëndrojnë për herë, po në pafundësi, me lejen e Zotit të tyre dhe përshëndetja atyre aty do të jetë selam. Pra ne unë njoftuam për këtë armik. Allah subhanahu wa taala na njoftu mirë armiqësinë e tij, kurthat e tij, intrigat e tij, rrugat që i përdor ai, mjetet. Mirë po çfarë jemi duke vepruar, ose çfarë vepruam ne? A çfarë jemi duke vepruar? Edhe jemi duke mbrojtur prej tij. Si është pra gjendja jonë në raport me këtë armik? Sa po ruhemi prej tij? Pra secili prej ne do të më shiku me shikim kritik dhe serioz me veten e tij, veprat e tij, shtëpinë e tij, do thot lëvizjet e tij, takimet e tij me tjerë, tubimet edhe në gjitha çështjet tona. Po ta shikojmë, ta hedhim në vështrim, pro kritik serioz, të vendosur, edhe të themi që në gjitha këto çështjet tona, a jemi duke vepruar në bazë asaj që Allah subhanahu wa taala është i kënaqur, apo në këto lëvizjet edhe çështjet tona ne jemi po duke e ndjekur, duke pasura, duke ju bindur shejtanit. Po sa e bukur është ne të ndalim edhe ta marrim veten tonë në llogari para se të na marrë Allah subhanahu wa taala në llogari. Dhe të përshojmë veprat tona para se ato të përshohen në ditën e Kiametit. Po dohet secili prej nesh të drejtohet Allahu subhanahu wa taala në mënyrë të sinqertë, edhe të kërkojmë mbrojtje, edhe strehtë Allahu subhanahu wa taala për këtë armiku. Po gjithashtu duhet të jemi të sinqertë dhe të vendosur, edhe do thot ta detyrojmë veten tonë që të përmbahemi pra fesë Allahu subhanahu wa taala. Shariatit, fesë Allahu subhanahu wa taala, unave të tij, e kështu me radhë, dhe të largohemi prej kurthave dhe intrigave të këtij armiku. Nga sa ai i cili e kërkon ndihmën e Allahu subhanahu wa taala, Allah pra le ta di, le të jetë i bindur se Allah do ta ndihmojë.
Ai që e kërkon mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala, le ta di bindshëm që Allah do ta mbrojë. Kushdo që i mbështetet Allahut, Allah i mjafton atij. Dhe ai i cili që është në fillim e jep mundin e tij, e jep do thot maksimumin e tij, që ti bindet dhe ti nështrohet Allahut, Allah do ta udhëzoj. Siç na ka premtuar Allah subhanahu wa taala në surën Ankebut në ajetin 69, thot walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ata të cilët luftuan për veten e tyre për hir të çështjes tonë, ne vërtet do t'i udhëzojmë ata, do të drejtojmë në rrugët që shpihen drejt neve, pra drejt Allahut subhanahu wa taala, dhe vërtet Allahu subhanahu wa taala është me punëmirët. Prandaj ne në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë për robërve të tij që do të jenë pra banorët e xhenetit, e cilët do të hyjnë në xhenet me selam, me paqe, me shpëtim, edhe të na ruaj prej shejtanit të mallkuar, prej gjitha intrigave, kurthave, vezveseve, cytjeve të tij e kështu me radhë. Dhe në akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.